të dashur fëmi, mirë se po takohemi sërish në lëndën e gjuhës shqipe, sot do të mësojmë për kundërnuarin e drejtë. Pra tashmë veç keni dëgjuar, vetëm do t'i përforcojmë një urit më shumë. Këto janë rezultatet të cilat do t'i arrijmë së bashku. Do të shpjegojmë se kundërnuari i drejtë është një emër ose përemër në rasën kallëzore. Do të identifikojmë kundërnuarin e drejtë në fjali dhe do të krijojmë fjali duke veçuar kundërnuarin e drejtë. Por para se të fillojmë, unë po të tregoj se çka duhet të kesh afër vetes që të bëhesh gati. Pra duhet të marrësh librin e gjuhës shqipe dhe të hapësh në faqe 65. Duhet të marrësh fletorin e gjuhës shqipe dhe lapsin, çantën e ngjyrave, sepse do të nevojitet gjatë punës, dhe përpiqesh të kujdesesh për shëndetin tënd, duke marrur një kotë me ujë, ndonjë frut, çfarë do të çoke, dhe të ruajm shëndetin duke dezinfektuar duart. Nëse ke marrë këto të gjitha mjete, pra, po fillojmë. Për argëtim, do ta bëjmë një lojë logjike. Si quhet kjo lojë logjike? Është që duhet të gjesh fjalën. Pra, e kemi qenin. Qen, plus shkonja gjë. Çfarë fjale mund të formoj me të? E mendove? A është pra të lumt? Pra është fjala qenq. Pra qen, plus gjë, e formuam fjalen qenq. Tani kalojmë të një detyre radhës. Aja shkoj në shkollë me tren. Ajo po, se në secilin vagon, kishte nga një objekt, por nuk dinte si queshin. A i ndihmoj masaj që ti emërtoj ato, që kishte marrë treni me veti. Pra, le të nisemi bashk, dhe të ndihmojmë ajes se çfar ka pasur treni me vete. E pyesim, i dashur tren, a më tregon se çfar ke me vete? Treni përgjigjet. Unë kam e vete vajzën. Kam e vete numrat, shenjat dhe shoqen. A ka tjera elemente treni? Të shohim, sepse ka edhe një, është edhe një tren tjetër. Pra treni kam e vete gjelin, pinguenët, topin dhe derën. Pra, së bashku po, se çfarë kishte marrë treni? Le t'i tregojmë ajes se çfarë kishte me vete. Pra, kishte vajzën, numrat, shenjat, shoqen, gjelin, pinguinët, topin dhe derën. Pra, shikojeni mbaresat që janë me gjyrë të kuqe. Të gjitha këto, i qetëm me pyetjen kë ose qfar. Pra, qfar kishte treni me vete? Vajzën. Kë kishte me vete? Numrat. Pra, fëmijë të dashur. E dini se qfar janë këto fjalë nga klasët e kaluara? Po, pra, është kundrinori i drejtë. Dhe kundrinorin e drejtë e gjej me pyetjen kë ose qfar. Kundrinori i drejtë varet nga folja, kundrinori drejt nuk ka parafjal për para, pra është pa parafjal, kundrinori drejt mund të jetë një emër dhe një përemër. Por në çfarë rase janë këto? Pra emri dhe përemri, kur është si kundrinori drejt, janë në rasën kallëzore. Këto ishin të dhënat dhe përsëritja për kundrinorin e drejt. Tashmë, bëhu gati që të marrësh librin dhe lapsin dhe të hapësh në faqe 65. Kalojmë ushtrimin numër 1, me qenë se sqarimet i marrëm. Kopjoni tekstin duke ruajtur vetëm fjalit më të shkurtra. Pra kemi një tekst në libër të këtë i cili duhet i marrim vetëm fjalit më të shkurtra.
Pra duhet të formoj prap një tekst me fjalit më të vogla. Një natë të ftohtë janari, babai solli reflektorin në dhomën tonë. Si mund të bëjmë këtë fjali më të vogël? Pra kemi babai solli reflektorin. Kthehemi prap të fjalia tjetër. Ai mori kordonin në sirtar duke bërë shaka. Si mund të bëjmë këtë fjali më të shkurtër? Kuptohet që të ketë kuptim? Pra është ai mori kordonin. Vazhdojmë të fjali e radhës. Tani, dielli elektrik do të ngrohë djemët tanë të mirë. Në këtë rast, këtë fjali e bëjmë. Dielli elektrik do të ngrohë. Fjali e radhës. Unë dhe im vëlla pam në sy njeri tjetrin. Pra nëse bëjmë si fjalime të vogël dhe kopjojmë këtë tekst, dy të shkruajmë. Pam njeri tjetrin në sy. Sepse ndryshe i humbet kuptimi. Fjalia e radhës është. Ne në mëngjes kishim hequr spinën nga kordoni. Këtë fjali e bëjmë. Ne kishim hequr spinën. Fjalia fundit është. Vëllaçkoja imi madh luante shpesh rolin e kaubojit. Pra nëse bëjmë fjalin më të vogël, mundemi vëllaçkoja im luante. Pra, pjesën tjetër të tekstit në formë të njëjtë, vazhdo që ta kopjosh edhe ti duke i ruajtur fjalit më të vogla, por kujdes nuk duhet të humbasësh kuptimin e tyre. Kalojmë të ushtrimi dytë, që thotë, dalloni kundrinorin e drejtë në fjalit më të vogla që gjetët. Pra thanë që kundrinori drejtë, gjendet me pyetjen çfarë ose kë. Babai solli reflektorin. Kë solli babai? Pra solli reflektorin. Dhe në këtë rast, reflektorin është kundrinori. Ai mori kordonin. Kë mori ai? Pra mori kordonin. Dhe kordonin është prap kundrinor. Dielli elektrik do të ngrohë. Ta shikojmë kujdes këtë fjali. Dielli elektrik do të ngrohë. Çfarë do të ngrohë? Dielli elektrik. Kë do të ngrohë? Dielli elektrik. Pra, a ka kundrinor këtë fjali? Jo, pra nuk ka, sepse nuk është në rastin emrore, në rastin kallëzore. Falni. Pam njëri tjetrin në sy, kë pam në sy njëri tjetrin. Fjalia e radhës është, ne kishim hequr spinën. Kë i kishim hequr ne, ose çfarë kishim hequr ne, është spinën. Pra të gjitha këto fjale që kemi qarkuar me ngjyrë të kuqe, janë kundrinor të drejtë dhe këtu i kemi gjetur me pyetjen çfarë ose kë. Këto pra janë kundrinor të cilat i gjetëm bashkë. Në mënyrë të njëjtë, fjalit e tjera mundohet t'i gjesh edhe ti. Detyra e radhës ose ushtrimi tretë është, plotësoni fjalit e më pashtme me një kundrinor të drejtë. Mami fut në makinën larse, pra kemi hapësirë të zbrazët. Çfar fut mami në makinën larse, ose kë fut mami në makinën larse, pra mami fut enët. Në këtë rast e kemi kundrinor të drejtë. Fjalia tjetër, në kuzhinë gjyshja po përgatitë. Çfarë po përgatit gjyshja, ose kë po përgatit, pra gjyshja po përgatit darkën. Pak më vonë, unë do të shtroj. Çfarë do të shtrosh ti, ose kë, mund të marim tryezën. Fjali tjera, mund do t'i gjesh vetë, duke gjetur edhe
kundrinurin e drejtë. E kemi një aktivitet, ku duhet të marrësh një kuti ose një çantë. Brenda saj, duhet të futësh mjete të ndryshme. Dal nga dal, largoj ato nga kutia ose çanta. Dhe më pas, formo një tekst për mjetet që ke aty duke përdorur kundrinurin e drejtë. Por kujdes, nuk duhet të shkosh ariu, por ariun. E ke një shembull se si duhet të formosh tekstin. Shembull, një ditë mora kutin e lodrave të mia. Desha t'i pastroja lodrat dhe fillova t'i pastroj një nga një. Fillimisht, e nxora tupanin e pastrova. Më pas e mora ariun. Pra ky është një shembull që ti duhet të bësh këtë aktivitet. Pra kutin e lodrave është me ngjyrë të kuqe, sepse është mjeti që ke pas brenda kutis ose çantës. Dhe kemi gjetur me pyetjen K. Dhe në fund, i kemi punën e pavarur, ose detyre të shtëpis, pra në librin e gjuhës Shqipe, faqe 66. Kërkesa e kësaj detyre, detyre së 4, është zavendësani me një paramër kundrinurin e drejtë të përsëritur. E kemi fjalin, mësuesja kontrollon detyrat. Ajo çdo ditë kontrollon detyrat. Pra shikojmë me kujdes se ku kemi një kundrinur të drejtë i cili është përsëritur 2 herë dhe të cilin mund ta zëvendësojmë me një paramër. Pra kundrinore kemi detyrat dhe detyrat. Pra mësuesja kontrollon detyrat, ajo çdo ditë kontrollon. Pra në vend të detyrat mund ta marrim paramrin ato. Pra të dashur fëmijë, kjo ishte gjitha që kemi përgatitur për ju. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, miropafshim.